Përshëndetje, faleminderit që keni ardhur. Organizata Demokracia Shëndetore ka filluar një ekspozitë për të kundërshtuar izolimin e Kosovës që po bëhet nga Bashkimi Evropian me temën të vrarë, të masakruar dhe të izoluar. Kjo ekspozitë ka filluar këtu te kjo objekt për arsye se kjo objekt simbolizon dhunën dhe gjenocidin që u kryer mbi popullatën civile dhe do të vazhdojë të mbahet në disa shtete të Evropës, domthonse në Bruxelles, Berlin, Paris dhe në fund në New York. Kjo ekspozitë ka filluar për arsye se ti tregojmë Evropës dhe botës sepse jemi popullë që jemi vrarë, jemi masakruar, edhe në fund jemi të izoluar dhe kjo izolim po bëhet padrejtisht ndaj qytetarëve dhe ndaj rinisë, ndaj studentëve që jemi ne këto që i natë izoluam, s'po mujmë me marr pjesë nëpër konferenca të ndryshme dhe është një bllokim total ndaj neve. Ja, çka keni ali? Po shnjeve. Sta në ali? Ne. Shumë në pasë.